Sipas të dhënave zyrtare, nga janari dhe në shtator të këtij viti, janë shënuar 863 aksidente rrugore. Për gjatë këtyre muajve, 139 persona kanë humbur jetën, ndërsa mbi 1000 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Të dhënat flasin për drejtuesit e mjeteve si shkaktar të aksidenteve, të cilët rezultojnë fajtor në rreth 90% të rasteve. Megjithatë, shkaki aksidenteve në rrugë bëhen shpesh edhe sjelljet e gabuara të këmbësorëve. Çdo vit, në të gjithë botën, në 15 nëntor, kujtojnë viktimat e aksidenteve rrugore me qëllim rritjen e ndërgjegjësimit për të qenë më të kujdesshëm në rrugë. Në Shqipëri, edhe pse në ulje, bilanci i viktimave mbetet sërish si një bilanc lufte. 5-5-2-22. Jo, gjoj 22, jo, gjoj shumë jura. Momentalisht po kaloj të këbrylli në fokusion të trafikut. Efektivja e policisë Angelina Bregu është çdo ditë me shërbim në rrugët e kryeqytetit. Ajo tregon se cilat janë shkeljet që bëjnë kryesisht drejtuesit e mjeteve. Komisat për policisë rrugore Tiranë normalisht që gjatë përditshmërisë të shërbimit as shkelje të ndryshme, por shkeljet që janë determinante deri në një aksident fatal janë në mosrregullimin e shpejtësisë në qytet urbane, por dhe në qytet interurbane normalisht që të shënojë një aksident fatal është përdorimi i aparatit celular, është pija alkolike që është një shkelje kategorike e patolerueshme e kodit rrugor, si dhe përdoruesit e drogës, që aktualisht ka hyrë dhe në përdorim me pajisjen Aquilascan, ku kemi pasur një reflektim dhe një rezultat dhe plot raste të konstatuara. Kemi një rritje të sigurisë rrugore, por kemi edhe një shtim të automjeteve dhe të drejtuesve të rrugës, përdoruesve të rrugës. Sipas efektives, operimi nga ana e policisë me makinën inteligjente, e cila regjistron në mënyrë automatike shkeljen, ka ndikuar pozitivisht në ndryshimin e sjelljes tek drejtuesit e mjeteve. Një drejtues mjeti normalisht për sa i përket shpejtësisë, fillon dhe të ul shpejtësinë kur asnjë patrull policie apo një punonjës policie, ndërsa me mjetin inteligjent, një drejtues mjeti nuk e di se është i monitoruar në 24 orë nga shërbimet e policisë rrugore dhe këtu kemi pasur një reflektim, le të thuash, për sa i përket normave të shpejtësisë. Në gjithësim normalisht ka shumë rëndësi për ne. Policia rrugore e Tiranës sot u ka ndaluar, duke qenë se është dita ndërkombëtare e aksidenteve rrugore, ju lutem të bëni kujdes me normat e shpejtësisë për të planuar edhe një aksident rrugor.